Njerëzit janë si mineralet e tokës. Nëse ne mendojmë për eksperiencat tona me të drejtë, gjejmë se njerëzit kanë natyrë të ndryshme sikur natyrat e ndryshme të tokës. Ka njerëz të butë dhe të fortë, ka të atill që janë bujarë sikur toka pjellore dhe të atill që janë kopratë, si fusha jo pjellore, të cilat nuk mbajnë ujinë e as nuk japin frute. Për rrjedhim, njerëzit dallojnë shumë. Kur të mendojmë, e kuptojmë se terrenet e ndryshme kryqëzohen në rrugë të ndryshme. Mënyra se si ecim në tokë të fortë dallon nga mënyra se si ecim në tokë të butë. Njeriu është relaksuar kur të ecë në tokë të butë, por jo edhe në tokë të fortë. Qenjet njerëzore janë të natyrës së ngjashme. I dërguari ka thënë: Allahu e krijoi Ademin nga një grusht që e mori prej tokave të ndryshme. Kështu fëmijët e Ademit janë krijuar në pajtim me përbërjen e tokës. Për rrjedhim, ka njerëz të kuq, të bardhë, të zinj, ka të mirë dhe të këqij, të pabrengosur dhe të përvuajtur. Këtë duhet ta kesh në mendje kur të veprosh me të tjerët, si prindrit, bashkëshorten, fëmijët, fëqinjet, kolegët ose shitësit. Natyra dhe temperamentet e ndryshme të njerëzve kanë efekte në vendimet e tyre. Për ta vërtetuar këtë, bëj eksperimentin vijues. Nëse ke problem me bashkëshorten, kërko këshillat e një shok që ju e njini se është i ashpër. Pyet e çfarë të bësh. Ka mundësi që ai të përgjigjet. Gratë mund të kontrollohen vetëm me terror, frikë dhe ashpërsi. Ti duhet të kesh personalitet të fortë dhe të tregohesh se je burr. Nëse ndjek këtë këshill, ti mund të kthehesh në shtëpi dhe ta shkatrosh familjen. Tani provoj një shok tjetër që e njeh se është i butë dhe i qetë. Tregoj atë që i tregove shokut të parë. Ti du të gjesh se ai të këshillon në këtë mënyrë. Vllai dashur, ajo është nëna e fëmijëve tu. Të gjitha martesat kanë probleme. Duroj ato që ndodh. Tek i fundit ajo është bashkëshortja dhe partneri yt i jetës. Në këtë mënyrë natyra e personit ndikon dhe pikpamjet dhe vendimet e njerëzve. Për këtë arsye i dërguari e ndaloi gjykatësin që të jep gjykim kur është i etur, i urritur ose ka nevojë fiziologjike. Arsyeja është se kjo çështje mund të ndryshojë gjendjen e personit dhe si pasojë mund të ndikojë në vendimet dhe në gjykimet e tij. Kohë më parë jetonte një vrasës masiv. Po, vrasës masiv i cili nuk e mbyti vetëm 1, 2 ose 10 njerëz. Jo, ai kishte mbytur 99 njerëz. S'kam ide se si shpëtoi hakmarrjes ky njeri. Ndoshta ai ishte i tmerrshëm dhe askush nuk guxonte t'i afrojë, ose ndoshta ai fshihej. Megjithatë, fakti i rëndësishëm këtu është se ai po akuzohej për mbytjen e 99 personave. Një ditë i shkoi në mendje ideja e pendimit, kështu që ai filloi të kërkonte dietarin më të dijshëm në botë. Njerëzit e drejtuan tek murgu i një manastiri, i cili vazhdimisht e adhuronte Allahun. Njeriu e vizitoi murgun, qëndroi përpara tij dhe e pyeti: I ka mbytur 99 shpirtra. A ka pendim për mua? Si mundej ky njeri për të cilin mendoj se nëse do e mbyste 1 milingon gabimisht kishte për ta kaluar jetën duke qarë, ti përgjigje një personi që ja ka mbytur 99 njerëz me dorën e ti? Murgu zemrua shumë, ati i duke njeriu para ti mishërimi 99 kufomave. A i bërtiti, nuk ka pendim për ty, nuk ka pendim për ty. Nuk është befasi që një përgjigje e tillë të jepet nga një murg të cilin i mungon të dituria dhe të merrte vendime emocionale. Kur vrasësi e dëgjoi këtë përgjigje, ai u e gërsua. Duke kthyer në gjendjen e tij të mëparshme, ai e mori thigën dhe e shpoi me të murgun, duke e bërë cop cop, pastaj iku nga manastiri. Pas një kohe ai përsëri mendoi për pendimin. Ai pyeti për njeriu më të dishëm dhe njerëzit e dërguan te një dietar. Kur e takoi dietarin, ai e pa një njeri që ishte i matur dhe i friksoi Zotit. Vrasësi u afrua dhe e pyeti: "I kam mbytur 100 njerëz, a ka pendim për mua?" Dietari u përgjigj aty për aty: "Subhanallah, çfarë të pengon nga pendimi?" Çfarë përgjigje mrekullueshme! Kush mund ta ndalojë një person nga pendimi? Zoti është në qiell dhe nuk ka fuqi në tokë që mund ta pengojë personin nga pendimi ndaj tij. Ky dietar i cili e dha këtë gjykim duke bazuar në diturinë dhe në ligj të Allahut i tha njeriut: "Megjithatë, ti po jeton në një vend të keq." Çudi, si e diti? Ai e diti këtë kur e analizoi madhësinë e krimit të tij me njeriun dhe faktin se askush nuk e kishte penguar nga krimi. Ai e kuptoi se vrasja dhe krimi ishin bërë traditë aty vendi, aq shumë saqë askush nuk brengosej për mjerimin e të shtypurit. Ai tha: "Ti po jeton në një vend të keq."
A i tha se duhet të largohi nga i vend dhe të shkonte në një vend tjetër ku kishte njerëz që adhuronin Allahun dhe t'i bashkoj aty në adhurim. Njeriu nis drejt asaj toke, por vdiq para se të arrinte atje. Engjët e mëshirës dhe engjët e ndëshkimit zbritën për t'ia marrë shpirtin. Engjët e mëshirës argumentuan se ai ka qenë në rrugë të pendimit dhe kthimit të Allahut. Engjët e ndëshkimit thanë se ai nuk ka bërë asnjë të mirë në jetën e tij. Allahu gjykoi që të mati distanca midis dy qyteteve dhe njeriu të gjykoi në bazë të asaj se sa më afër cili qytet ka qenë. Allahu deshi që qyteti mëshirës të ishte më afër dhe qyteti mosbindjes të ishte më larg. Kështu që atë e morën engjët e mëshirës. Fatkeqësisht, shumica prej atyre që japin gjykime për çështje islame shpesh herë ndikohen nga emocionet. Më kujtohet një fëmijë i imi i cili shpesh u fjaloste me bashkëshorten e tij. Një ditë ai u fjalos tmerrsisht dhe e divorcoi bashkëshorten. Por ai e ktheu përsëri. Pastaj ai përsëri u fjalos dhe prapë ia dha divorcin, por u pendua dhe e ktheu atë. Sa herë që e takoi ai u kujtoja seriozitetin e divorcit si dhe përgjegjësinë e tij ndaj fëmijëve të vegjël. Unë i thash, "Të kam mbetur vetëm edhe një divorc. Nëse divorcon prap, ajo nuk është më jotja dhe nuk të lejohet të martohesh me të derisa ajo të martohet me dikë tjetër e pastaj të ndodh divorci prej tij." Kështu, friksoi Allahut dhe mos e shkatëro familjen tënde. Një ditë ai erdhi përsëri tek unë në një gjendje shqetësimi dhe më tha: "I nderuar shej, ne u fjalosëm prap dhe unë divorcova për herë të tretë." Edhe pse nuk më besohej kjo, unë u trondita kur ai vazhdonte. "A e njeh ndonjë shej i cili mund të ma lehtësoj ta kthej prap atë?" Gjatë mendimeve më kujtua ajo që veca përmenda më lart, se pikpamjet e shumë njerëzve ose madje rregullat hyjnore ndryshojnë, varësisht nga natyra dhe gjendja emocionale. Disa njerëz njihen nga natyra se duan pasurinë. Njeriu nuk duhet të befasohet nëse i shet duke nënshtruar nga pasuria. Njerëzit e tillë i lën anash fëmijët me qëllim që të mbledhin pasuri dhe pothuajse nuk shpenzojnë fare ndaj atyre që i kanë në përgjegjësi. Nuk është çudi se këto janë persona të natyrës së tyre lakmitare, me që është fakti pamohueshëm që shumicën e mendimeve që i mbajmë bazohen në natyrën e tyre. Nëse dikush dëshiron të bashkëpunoj me një person të kësaj natyre, ose t'i bëj një kërkesë, atëherë ai duhet të ketë në mend, para se të flasë, dashurinë e tij për pasuri dhe pastaj përpiqet që të mos bie në konflikt me natyrën e tij. Vetëm në këtë mënyrë do të arrijë sukses me të. Një shembull e ilustron këtë pikë. Të supozojmë se takon një koleg të vjetër të universitetit dhe e fton për drekë. Pastaj del për të bler ushqim të nevojshëm për ta përgatitur drekën. Ndërkohë i thirr disa prej shokëve tjerë të vjetër për t'u takuar me këtë koleg. Në mesin e këtyre shokëve mund të gjendet një kopracë, të cilit i vlon zemra nga dashuria për pasuri. Ai ndoshta kënaqet që po e dëgjon zërin e telefonuesit, por çfarë do të thotë kur të dëgjoj për drekën? "Oh, sa kam dëshirë të takoj, por jam shumë i zënë tani. Të lutem përcjellja të falat e mia atij. Ndoshta do ta shoh një herë tjetër." Ai që njeh natyrën e këtij personi e kupton se ai nuk deshi të vinte nga frika se mos i duaj të ftonte këtë koleg për drekë. E kjo i kushton atij. Për rrjedhim, ti i thua një personi të tillë: "Në rregull, por ai nuk do të qëndroj gjatë në qytet. Ai sigurisht se do të niset më një herë pas drekës." Shoku atër thot: "Oh, e kuptoj. Atëherë unë do t'i shtyej disa punë dhe do të vi për ta parë." Gjinë njerëz të tjerë të cilët janë shumë të lidhur me familjet e tyre. Një person i kësaj natyre gjithmonë dëshiron të jetë me familjen e tij dhe nuk duron të qëndrojë larg fëmijëve as për një moment të shkurtër. Personi i suksesshëm në këtë çështje është ai që ka mundësi të përfitojë të gjitha llojet e zemrave. Nëse udhëton me një koprac, ai e fiton zemrën e shokut të tij duke qenë kursimtar. Nëse rri me njerëz emocional, ai bëhet emocional ndaj tyre, kështu ata e duan atë. Nëse ai e shoqëron një person të shkujdesur, ai bën shaka dhe qesh me të, kështu ia fiton zemrën. A i përshtatët në gjdo situatë. Shikoj e sjedhin e të dërguarit a.s. kur a ju afrua qlirimit të Mekës me batalionet e ti. Para qlirimit, Ebu Sufjani e vizitoj të dërguarin a.s. dhe e pranoj islamin. Kur u bë musliman, Abasi radiallahu anhu i tha të dërguarit a.s. "O i dërguari Allah, Ebu Sufjani është njeri që e do krenarin dhe nderin, kështu të lutëm ofroj diçka." I dërguari tha: "Po kush hyn në shtëpinë e Ebu Sufjanit është i sigurt, kush mbyllet në shtëpinë e tij është i sigurt, kush hyn në xhami është i sigurt." Po. Kur Ebu Sufjani u nis për të kthyer në Mekë, i dërguari alayhiselam e shikoi dhe mendoi se ky ishte njeriu që i kishte mobilizuar Kurayshitët për të luftuar atë në Bedër.
Uhud dhe pastaj në Hendek. Ai ishte lider që i kishte kaluar shumë vitet e jetës në luftra. Me që ai ishte musliman i ri, i dërguari, dëshiron të t'ja tregonte forcën e islamit. I dërguari i tha Abbasit, o Abbas, në shërbimin ton do i dërguari Allahut, u përgjigj Abbasi. Ai tha, afroje Ebu Sufjanin në ngushticën e luginës me qëllim që t'i sheh ushtrit Allahut duke kaluar. Abbasi e mori Ebu Sufjanin në ngushticën e luginës në kohën kur ushtria filloi të vërshonte në Mekë. Batalionet një nga një kalonin prandi. Kur e pa batalionin e parë ai pyeti, kush janë ata o Abbas? Abbas ju përgjigj, ata janë Sulejmët. Ebu Sufjani tha, çfarë kam unë me Sulejmët? Kur kaloi batalioni i dytë ai pyeti, kush janë ata o Abbas? Abbas ju përgjigj, ata janë Muzejnët. Ebu Sufjani tha, çfarë kam unë me Muzejnët? Sa herë që kalonte një batalion i ndryshëm, Ebu Sufjani e bënte pyetjen e njëjtë dhe përgjigjen me të njëjtët fjalë, derisa në fund erdhi i dërguari me ushtrinë e gjelbërt, të rrethuar nga muhaxhirët dhe ansarët. Trupat e tyre ishin të mbuluar me mburoja dhe asgjë nuk shihej përveç syve të tyre. Ebu Sufjani tha: "Subhanallah. O Abbas, kush janë këta?" Abbasi u përgjigj: "Ky është i dërguari në mesin e muhaxhirëve dhe ansarëve." Ai tha: "Pasha Allahun, o Ebu Fadl, mbretëria e nipit tuaj është zgjeruar." Abbasi tha, o Ebu Sufjan, kjo është profecia. Sigurisht se kjo është profecia, u përgjigje Ebu Sufjani. Kur ushtrit kaluan, Abbasi i tha që të shkonte me nxitim për ta lajmëruar popullin e ti. Ebu Sufjani u kthye shpejt në Mekë dhe filloj të bërtiste me zë të lartë. O Kurejsh, Muhamedi po afrohet me një ushtri që nuk mund t'i bëni ballë. Kush hynë në shtëpinë e Ebu Sufjanit është i sigurt? Njerëzit thanë, Allahu të mallkoft. Çfarë të mire do të na bëj shtëpia jote? Ai tha, kush mbyllet në shtëpinë e tij është i sigurt. Kush strehohet në xhami është i sigurt. Njerëzit u shpërndan në shtëpitë e tyre dhe disa hynë në xhami. Çfarë efekti të mrekullueshëm kishte sjellja e dërguarit tek Ebu Sufjani? Ne duhet ta njohim personalitetin dhe natyrën e personit para se t'i flasim atij, pasi kjo do të na ndihmojë kur të ndërveprojmë me të. Në ekspeditën e njohur si El Hudejbije, i dërguari u nis me muhaxhirët, ensarët dhe arabët tjerë për në umre. Ata ishin gjithsej 1400 veta. Ata kishin marrë me vete kafsh për t'i therur dhe kishin veshur ihrame dhe kjo tregonte se ja kishin mësyer vizitës së Qabës. I dërguari i mori 70 deve për të therur në harem. Kur ata ju afruan Mekës, kurejshitët nuk i lejuan të shkonin më tej. Kështu, i dërguari dhe shokët e tij u stacionuan në vendin e quajtur El Hudejbije. Kurejshitët pastaj filluan t'i dërgonin mesazhe të dërguarit alayhiselam me qëllim të gjetjes së një zgjidhjeje. Ata së pari e dërguan tek ai, Mikras ibn Hafs. Mikrasi ishte një nga kurejshitët, por nuk njihej me cilësinë e respektimit të marrëveshjeve. Në fakt, ai ishte i keq dhe tradhtar. Kur i dërguari e pa duke u afruar, i tha: "Ky është njëri tradhtar." Kur ai erdhi, i dërguari alayhiselam i foli në mënyrën që meritonte dhe njoftoi se nuk kishte ardhur për të luftuar, por kishte ardhur për të kryer umrën. I dërguari nuk nënshkroi ndonjë marrëveshje me të, meqë dinte se ai nuk i përmbahej marrëveshjes. Mikras u kthye te kurejshitët pa rezultat. Ata dërguan Halis bin Alkame, kryetarin e fisit Ahabis, të cilin ishin aleat me kurejshitët. Ata ishin vendosur në Mekë për ta pasur nderin e banimit në harem dhe për t'u shërbyer Qabes. Kur i dërguari e pa Halisin, ai tha: "Ky njeri është nga një fis që e çmon shumë sakrifikimin e kafshëve. Sillni kafshët që janë për thërrje përpara tij." Kur ai pa ato kafshë ishin sjell nga një vend i largët për t'u therrur në Qabe, ai u brengos. Ai asgjë pranoi ta takonte të dërguarin, sepse nuk ia bënte vetja t'i ndalonte muslimanët, të cilët kishin ardhur me qëllim të vetëm për kryerjen e umrës. Ai përrjedhim u kthye menjëherë te Kurejshit dhe u tha këtë mendim haptazi. Kurejshët i thanë, ulu, ti e thjesht arab nomad, ti nuk ke ide për planet dhe komplotet. Halisi u zemrua dhe tha, o Kurejsh, pasha Allahun nuk kemi bërë aleancë me ju për këtë, apo ndaloni dikë që vjen për të nderuar shtëpina Allahut? Pasha atë në dorën e të cilit është shpirti Halisit, ju duhet të lejoni Muhamedin të kryej umren ose për ndryshe, unë dhe fisi im du të largohemi. Ai tha, përmbajo, të vendosim për veten ton atë që e dëshirojmë.
Ata vendosën ta dërgonin një person të ndershëm nga Kurejshët, kështu që e zgjodhën Urvebin Mes'ud e Thekafiun. Ai tha, o Kurejsh, e kam dëgjuar përgjigjen që u dhanë ata që veç sa i dërguat. Ju e dini se ju jeni si babaj dhe unë jam si i biri. Urve ishte njeri prej liderëve të populli i ti, i cili ishte shumë i nderuar dhe i respektuar. A i shkoj të ki dërguar i a.s. dhe i tha, o Muhammed, ti i kem bledhur të gjithë këta njerëz dhe i e këthyre në vend lindjen tënde. Kurejshet kanë dalë dhe janë betuar se ju nuk mund të hyni në Mekë me forcë, kundër dëshirës tyre. Pasha Allahun, a nuk mendon se gjithë këta njerëz që i ke për rreth mund t'ju braktisin? Kur Ebu Bekri, i cili po qëndronte prapa të dërguarit, e dëgjoi këtë, a i tha, shko dhe thithi kathicat e latit, a mendon se ne e braktisim atë? Urve, duke qenë lider i popullit të vet, u trondit me përgjigje, sepse ai nuk ishte mësuar të dëgjonte një gjuhë të tillë. Megjithatë, ai kishte nevojë për një dozë të atij ilaçi për ta shëruar arrogancën e tij. Urve tha, kush është ky, o Muhammed? Ai tha, ky është Ibn Ebi Kuhafe. Urve tha, pashat, në dorën e të cilit është shpirti im, po të mos ishte një vepër e mirë që ma keni bërë dhe nuk ua kam kthyer kurrë, unë do të përgjigjesha me diçka të ngjashme. Urve pastaj filloi të përdorte shprehje të buta dhe të matura. Derisa fliste me të dërguarin e Allahut, ai përpiqej t'ia prekte mjekrën. Kur vepronte në këtë mënyrë, Mughira ibn Shu'be ath-Thaqafiu, i cili qëndronte pranë të dërguarit dhe i kishte fytyrën mbuluar me mask, ai largonte dorën me shpatë. Urve e përsëriti këtë gjest dhe Mughira veproi njëjtë. Kur Urve arriti ta prekte mjekrën e të dërguarit alayhis salam, pas përpjekjes së tretë, Mughira i tha: "Largoje dorën nga fytyra e dërguarit të Allahut para se të humbasësh atë." Urve tha: "I mjeri ti, sa i vrash dhe i ashpër që je. Kush është kjo, Muhammed?" I dërguari a.s. buzqeshi dhe i tha, "Ajo është një pijuaj, Mughira ibn Shu'be ath-Thaqafiu." Urve tha, "Ti e bën? Ti e tradhtar? Mezi janë pastruar nga tradhtia jote." Urve pastaj e la të dërguarin dhe u kthye te Kurejshët dhe tha, "O Kurejsh, pasha Allahun e kam takuar Kisran, Cezarin dhe Negusin, por pasha Allahun nuk kam parë mbret që nderohet nga shokët e ti më shumë se Muhamedi." Kur e dëgjuan këtë Kurejshët u tmerruan, ata pastaj vendosën të dërgonin Suhejl bin Amrin. Suhejli shkoj të ke dërguari dhe kur i dërguari e pa, a i tha, "Çështja është lehtë tani të zgjidhet." Ata pastaj e shkruan marveshën e njohur si marveshja e Hudejbijes. Ky ishte një demonstrim i njohjes e personaliteteve të ndryshme nga i dërguari a.s. dhe qasja e sakte veprimit me çdo individ, bazuar në meritat personale dhe individuale. Ndryshimi në personalitetet e njerëzve bëhet i dukshëm sikur ta analizojmë mënyrën se si reagojnë ndaj tregimeve të ndryshme ose incidenteve që i prekin ata. Njeriu mund të bëjë këtë eksperiment vetë. Provo rrafimin e një tregimi të dhimbshëm për një grup të njerëzve dhe përcjell reagimet e tyre e do shohësh se sa të ndryshëm janë ato. Më kujtohet mbajtja e një hutbeje në xhami ku e përmenda ngjarjen e vrasjes së Omerit. Kur erdha te pjesa ku Ebu Lolo e shpoi me thik Omerin, u thash me zë të lartë, "Papritmas Ebu Lolo i uvërsul Omerit dhe e shpoi 3 herë. Goditja e parë ja çau gjoksin, e dyta ja shpoi barkun. Pastaj me tërë forcën e tij ai e nguli thikën poshtë kërthizës së Omerit dhe tërhoqi thikën nëpër trup derisa i dolën zorët jashtë." Vura re se njerëzit dallonin në reagimet ndaj fjalëve të mia. Disa i mbyllën sytë sikur po e shihnin vrasjen, të tjerët çanin, të tjerët nuk reagonin fare, sikur po dëgjonin një tregim të kohës para gjumit. Ti do të vëresh një reagim të ngjashëm nëse rrëfen tregimin e masakrimit të Hamzës në Uhud. Si i u hap barku, si u nxor mëlçia, i u prem veshët dhe i u masakrua hunda Hamzës, zotrisë dëshmorëve dhe luanit të Allahut dhe të dërguarit të tij. Një mësim që e mora nga jeta ime është se njeriu padyshim do të takoj njerëz ignorant dhe të pagdhendur. Njerëz të tillë as nuk dinë të shprehen e as nuk janë të sjellshëm me audiencën. Më kujtohet një person i tillë. Ai ishte ulur në një tubim publik ku po e tregonte një incident lidhur me një shitës në dyqan. Duke treguar ngjarën, ai tha, "Ky shitës ishte i madh si gomar." Ai pastaj tha, "Ai dukej si Halidi." Duke bërë me shenjë ka personi pranë tij. S'kisha ide se si adoli të ngjason të Halidin e shkret me një gomar. Para se të përfundoj këtë kapitull, duhet të përgjigjem një pyetje të rëndësishme. A mundet njeriu të ndryshoj personalitetin për t'ju përshtatur ati personi për të cilin po ndërveprojnë?
përgjigja është, po. Omeri radiallahu anhu ishte i njohur për personalitetin e fort të ti. Një dit, njeri u fjalos me bashkëshortet e ti dhe erdhi të Omeri për t'i kërkuar këshillën se si të vepronte me ta. Kur qëndroi te dera e Omerit dhe ishte gati për të trokitur, ai e dëgjoi bashkëshorten e Omerit duke i bërtitur, drejsa Omeri nuk ia kthente fjalën. Ai as nuk ia kthente fjalën e as nuk e qortonte. Njeriu u mahnit dhe u nis për të kthyer. Omeri e dëgjoi një zhurmë te dera, kështu që ai doli jashtë dhe e thiri njeriun. "Çfarë nevoje keni?" Ai tha: "O Emirul Mu'minin, erdha për t'u ankuar për bashkëshorten time, por nuk t'u ankova. Kur e dëgjova bashkëshorten tënde duke bërtitur, Omeri tha, ajo është bashkëshortja ime, me që fleme mua, më bën ushqim dhe milan robat, pse mos të jemi durueshëm me të? Disa njerëz janë të pa manëvrueshëm dhe me ta njeriu duhet të jeti durueshëm. Ku një person më ankohet për zemërimin e babait ose për kooperacinë e bashkëshortit, e kështu me radhë, unë sugjeroj disa zgjidhje, por njoftohem se edhe pasi personi i provon të gjitha, ai nuk ka sukses. Ku është atëherë zgjidhja? Zgjidhja është që njeriu të mbetet i durueshëm njerëz të tillë dhe të përpiqet të injorojë tiparet e tyre të këqija në dritën e virtyteve të tyre. Ata duhet të durojnë këtë sepse disa probleme thjesht nuk kanë zgjidhje. Rezultati. Njohja e personalitetit të atimit të cilin keni kontakte të ndihmon ta fitosh dashurinë e tij.